Edhe në këtë sezon veror, vonesat në tregun e fluturimeve duket se do të jenë të pashmangshme në të gjithë Europën. Fluksi lartë i fluturimeve gjatë sezonit, i cili jo gjithmonë arrin të menaxhohet pa vonesa nga kompanitë ajrore, bashkë me grevat e paralajmëruara në disa aeroporte në Europë, janë sinjale që oraret e fluturimeve do të jenë të diskutueshme. Këtë vit, madje ka filluar që në mars, Franca të ketë shumë probleme me grevat, me stafet aeroportuale, gjë që afekton direkt pasagjerët dhe kompanitë ajrore në financat e tyre, në operimin e tyre, duke e bërë më të vështirë dhe operimin dhe fluturimin e pasagjerëve. Por dhe Gjermania, disa aeroporte si Hamburgu, Berlini, Düsseldorfi dhe Kölni, kam pasur problematikat e tila dhe fluturimet janë anulluar. Për të gjithë pasagjerët që ende nuk i din regulat, për vonesat që vinë nga aeroporti, ata nuk kanë mundësi të kompesohen për kohën e humbur. Pasagjerët duhet kemë parasysh që kur ka anullime për shkak të grevave, ata nuk kanë të drejt kompensimi financiar, por kanë të drejtë mbulimit të shpenzimeve, pra një fluturim që i anullohet, ata kanë të drejtë të zgjedhin një datë tjetër, një destinacion të përafërt, në rast se nuk kanë ku të kthehen direkt në shtëpi, mund të paguajnë një hotel, të konsumojnë ushqime dhe pije, dhe normalisht kompania, dhe pse nuk është faji i saj, është e detyruar të mbulojë këto shpenzime për përkujdesin e pasagjerëve. Por kompensimi 250, 400 apo 600 euro, që është për kohën e humbur, nuk është obligative nga kompania për të paguar, pasi normalisht nuk ka qenë faji i tyre për problemin. Por sfidë më vete do të jetë edhe menaxhimi i fluturimeve nga aeroporti ndërkombëtar Nën Tereza për shkak të numrit të lartë të pasagjerëve që pritet të regjistrohen gjatë këtij viti. Pritet të ketë shumë, sidomos në aeroportin e Tiranës, pasi dhe pse terminali është zgjeruar, quhemi përsëri një aeroport i vogël. Vetëm një kompani ajrore pritet të bazojë 11 avion të mdhenjë me kapacitet shumë të lartë pasagjerësh dhe me rotacione shumë të shumta, plus kompanitë e tjera, skedul plus kompani charter që shtohen dhe aeroporti i Vlorës nuk është ende gati që ato të zbresin në Vlorë për të sjellë turistët që të bëjnë pushime plazhi. Ndaj edhe ky vit pritet me shumë ngarkesë. Ekspertët sugjerojnë që pasagjerët të ruajnë faturat për çdo shpenzim ekstra që kryejnë, teksa fluturimi i tyre është në vonesë mbi 3 orë në mënyrë që ta aplikojnë për kompensim financiar. Pas pandemisë, industria e turizmit po njeh një rritje të vrrullshme, ndërsa tregu i fluturimeve nuk po i përgjigjet kësaj kërkese për shkak të ristrukturimeve që bën kompanitë ajrore gjatë vitit 2020, ku shënuan dhe humbjet më të mëdha financiare.